debatet më të forta, jo vetëm në panele televizive, por kam përshtypjen në çdo tavolinë ku është diskutuar mes njerëzve për atë që ndodhi, janë këto hedhja e molotove dhe metoda të tilla të përdorura të forta, pra të përplasjes me policinë me këto mjete. Ka nga ata njerëz që i pranojnë këto mënyra, ka nga ata njerëz që nuk i pranojnë këto mënyra, ka nga ata njerëz që përpara i pranonin, se këto janë gjëra që janë përgjithmonë, se për shembull edhe Partia Socialiste në opozitë ka bllokuar rrugët nacionale në një aksion të madh që ka qenë në infar kohe, u bllokuan kryqëzime në qytete të ndryshme të vendit. Pas zgjedhjeve vendore të Tiranës, kur humbi Rama dhe pati shumë polemika se si ishte ajo humbje, u sulmua, atëherë ka qenë, ose në rastin e smukut të, po u sulmua Komisioni Qendror i Zgjedhjeve atëherë nga mbështetësit e Partisë Socialiste, me Taulant Ballën që besoj kjo pjesë e kujtohet gjithëve që u hodh mbi të sulmonte sot Partia Demokratike e Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, u nuk e di çfarë reagimi do kishte në sidoquaj kjo gjë po të ndoshte. Pra ka nga ata që e pranojnë, që se pranojnë, që e pranojnë kur është bërë nga njëra palë, por nuk e pranojnë nga pala tjetër, ka dhe nga ata që nuk e pranojnë përgjithësi as atëre, as tani. Si e shikoni ju këtë? Ku është linja që e ndan këtë, se çfarë duhet bërë dhe çfarë nuk duhet bërë? Dhe çfarë mund të bëjë një opozitë që duket se është në limitin e mjeteve politike të saj? Edhe kjo është, ndoshta kjo është fjala kod, fjala kyç, limitimi, kufizimi në maksimum e mjeteve politike të opozitës. Dhe ky është realiteti. Një opozite që ja ke kufizuar mjetet politike, ja ke bërë jetën parlamentare thuajse të pamundur, pra është në kufitës pamundurës, i ke hequr më shumë si gjysmën e grupit parlamentar, ja ke flakur në rrugë me dënime koreane veriore, një muaj apo dy muaj, praktikisht disa deputetëve, rreth 10 a më shumë deputetëve, praktikisht u ka mbaruar mandati, duke patur parasysh se jeta parlamentare do ndërpritet shpejt edhe për shkak të zgjedhjeve që duhet të jenë në prill. Pra ti e ke bërë opozicionin normal politik të pamundur dhe pastaj dele ankohesh se si reagon opozita politike që është e ngarkuar nga populli për të bërë opozitën politike, si reagon ndaj këtij pengimi, si reagon ndaj këtij shtrembërimi të demokracisë dhe mjeteve të sjelljes demokratike dhe rre ujë në havan për dhunën. Dhe kur këtë e bëjnë si ata që ushtruan, që kanë ushtruar dhunë disa herë më të madhe, si ata që e kanë mbrojtur këtë dhunë si një mjet legjitim në demokraci, kjo pastaj këtu futesh në paradoks, futen ata në fakt dhe në skizofreni. Opozita ka përdorur vetëm fillimin, majën e icebergut të atyre që njihen si mjete të mosbindjes civile dhe të protestës. Asgjë s'kam parë në Tiranë me 7 tetor, madje shumë pak se ç'kemi parë në kryeqytete me demokraci më të vjetra se Tirana. Athina, Parisi, Washingtoni, Berlini e merri me radhë të gjitha, por përmenda këto më kryesoret. E vënë në cep të ringut, opozita duhet reagoj, ka reaguar dhe do të reagoj. Nuk ka, sigurisht nuk duhet ketë asnjë kompleks, nuk ka për të pasur asnjë kompleksim nga këta që bëjnë si në Danimark, po sillen si në Kore të Veriut. Është edhe një herë faqet e para të një kapitulli të ri të përballjes opozitare. Kushti, edhe një herë dua ta ritheksoj, është një qeveri teknike asnjëse e cila mund të thonë zëhet lirë. Asgjë më shumë nuk po kërkojnë opozita dhe mbështetjet e saj, vetëm e duan Shqipërinë si Kosova dhe Maqedonia e Veriut. E kemi filluar në vitin 90-91 me thirrjen e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, e kemi reduktuar për faj të rilindjes, mendoj unë, tek shpreha e duam Shqipërinë si Kosova dhe si Maqedonia e Veriut. Çfarë kam parasysh me këtë? Si në Kosovë të bëhen zgjedhjet lira dhe ndershme, të njihet rezultati, fituesi dhe humsi të telefonojnë ose të deklarojnë
mbështetjen për fituesin dhe humsin, reciprokisht dhe përkatësisht, ose në Maqedoninë e Veriut, 6 muaj qeveri teknike, e cila ka mundësuar, si që keni parë në rastet e fundit, një tranzicion në dy herë rotacione pa pik problemi. Dy herë tranzicion pa asnjë pik problemi të pushtetit. Sari Berisha ka lënë pushtetin në vitin 2013 me rotacion demokratik dhe me dorëheqje. Nuk është duke kërkuar asgjë më shumë ai dhe as mbështetësit e tij dhe opozita, se sa një standard të para 11 viteve. Me një fjalë.